Ambasadoria Amerikane në Tiranë Yuri Kim konfirmoi sot atë që Pamfleti e ka paralajmëruar me kohë. Në Shqipëri do të shpallen të tjerë persona non grata pas rastit të fundit me Sali Berishën. Në një intervistë për Top Channel, ambasadoria Kim ka trajtuar çështjet më të nxehta të politikës dhe drejtësisë në Shqipëri. Nëse pyetja juaj është a do të ketë shpallje të tjera non grata, besoj se do të ketë dhe ne do të vazhdojmë të tregojmë me gisht ata që përfshihen në korrupsion, ata që minojnë demokracinë dhe këtë vend, të cilin e konsiderojmë mik të ngushtë, nuk do t'ju braktisim. Kemi bërë rrugë tepër të gjatë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar së tepërmi dhe qeveria amerikane kujdeset aqsa të mos ta lërë më njan këtë, ka paralajmëruar ambasadorja Kim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.